7 syrigan, syr salihi, është 6 antarë. Syr qësh për jetën? Valla e kërë qësh. Pse kërë qësh? Pse asë kanë me qëka me punu, asë kanë traktar, edhe vetë që kam i zhoti asë me punu. Jo mund pësmut për jo nozave, edhe për i shtipjes nante, edhe rehu me në kanë njëshna, për në nëmë në njëshna. E me një bjopësa të të baravodna, kjo shu që qështu dhe kjo po një, po një aksident ka pa ndodhë e një lovë një thëvic e ka posë një kjerë e orë dhe ka në mërë të e në shkue në që brend ka bo aksidente kjo asë tjesa mirë pe ish pe aksidente e që shkëtë? A me në ndimë socialat? Mirë ndimë sociale edhe kush për në jepë në dikush një ma në një mërë të pasë kush për në mërë? Po e valoj për të kalëzëj, një vloj soj në Gjermani, herja që në disionero, her, ka herë 100, ka herë 200, si pas në nësive. E kjo i të bënë, që të dhe ka blishta, ka uqa dhe që të shpare atër një kredu, që për një manë loj soj, si për kështë. Që më zë të një të rrë, dhe e bëjtë, tesë, që të më stukëte, linë dhe rritë Shqipëria, mo prejardhe dhe kam prej plakës e bucisë, shërëtë në atina. Që ashtu, si ka që i trujë ma Shqiptarë, në ta në ondë, në lërtarë. Dhe vë vaja në Shqipëria, që i këmë lirë në rritë. Masë të këtë të lirë, që i marë këtu. Që ashtë që në më vjetë i këmë kërtuisë. Dhe ka pasë në të tre fëmi. Pa jetu e qështu, kushtë të këgja të shtira ekonomike, ka ato ordëna. Në një asistenë sociale, unë në një gjallë. Për vlasë një të një mujnë ka pak, po sot mund në ata si mas mundësie. Për punë banimit s'kanë mujtë një bo. Një shka një ndime, për kështu tjera rruaj më në që vetë që vërë vëmë që më në hjetë kesh, për një të një këtë mirë. Për që këni një mujnë mështë? Valor ma shumë të për që shpi, për dojnë me më në hongërët mija dhe në bo, pëse s'na ke bo shpi të mija. Kjo shpija është e qo me krejt, dim një këtë ljenë, dhëtë me flejtë tonë qëtë edhe me 10 ditën, natën zjarëmin, me bëjtë që me shpijë në dru, si vjetë bëllim i kalonë të të gjamije, kanë rinëvu gjamine që tërë të kurmi, që tërë lënë që kanë përdojë, i kanë lënë i kumë bëjtë me të rëtërë i më parë që atërë. A shpresove që këmë në bëjtë? Më në jo, për veti me një asistirë sociale. Se nam jo bo ju, veç. Në që të kushte ju. Masi djali, në i herë, kur t'hin pun, e mujtë po në rrugat Kosovës fështira po daj. Repse e një, e dhe ati di që shi ku po dhete, dhe fështirë këto, me 2-300 euro rrugë, po hindi, po në të t'in tarise, po t'i shkove. Në t'in tarime lartë, po si fillastarë, ku do që t'ja njësë. Po më, për dhe marrë dhete banesa, dhe të se të shpia, o shumë fështirë. Në këmë hamë një në nëshme. Zëti i rëvotë, zëti i rëvotë, ty, se shumë familje, zëti i rëvotë, ju të një limoë, zëti ju shpërdetë, të zanatë një. Që i këtë në në? Dore? Halë. Por, halë e në? Halë e në dhe, të në buë, të në në. Ne kemë një memorandum bashkëpunimi me komunën e Skënderajit për ndërtimin e 5 shtëpive. Është shtëpia 4 që ne po e njësim, se bashkë financim e komunë. Komuna participon për sesin e shtëpi me shumën për 5 njerë, pjesën tjetër i ju për mes jetimave të Balkanit. Unë edhe kryetari ju falenderojmë, edhe lusim Zotin me shpërbli me gjithat njërët. Ne mërtona dhe t'ju i familje së tëmë për rahaj njësë e shpijës rejtë, e na shijem e ati kërbimi e adhonë qenësin e shpijës rejtë.